Partia qeverisëse e Bangladeshit Liga Awami ka fituar sërish zgjedhjet e përgjithshme, rezultatet e cilave nuk ishte asnjëherë në dyshim, pas bojkotimit të opozitës. Procesi i votimit u përgjak si pasojë e përleshjeve me policinë, ku të paktën 18 protestues u vranë. Numri i votuesve në këto zgjedhje ishte nga më të ultit në vend, me vetëm 20%, krahasuar me 70% që ishte në vitin 2008. Më parë, lideria e Partisë Nacionaliste të Bangladeshit, Khaleda Zia, bëri thirrje për bojkotim të procesit zgjedhor, pasi sipas saj këto zgjedhje ishin thjesht një farsë skandaloze. Kryeministria e vendit, Sheikh Hasina, refuzoi kërkesën e opozitës për t'u larguar nga pushteti dhe për të zgjedhur një qeveri neutrale për të mbikëqyrur zgjedhjet e përgjithshme. Partia Nacionaliste e Bangladeshit kërkoi që rezultatet e votimeve të quheshin të pavlefshme, si dhe bëri thirrje për një grevë të re 48 orëshe. Partia Liga Awami fitoi 105 nga 147 vendet në parlament, me 34 vendet e tjera të plotësuara nga aleatët e saj apo kandidatë të pavarur.